Ngritja e Komisionit të Posaçëm Parlamentar për Reformat dhe Antikorrupsionin shkaktoi debat në parlament mes kreut të Partisë Demokratike Zyrtare Lulzim Basha dhe ministres për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali. Basha pasi kundërshtoi institucionalizimin e komisionit, kërkoi llogari nga majoranca se përse nismat e depozituara nga grupi deputetëve që drejton përfshir heqjen e imunitetit për deputetët apo vettingun e politikanëve, nuk shtrohen për diskutim në kuvend. Që sot sillni në këtë sallë një propozim për një komitet apo komision që siç dihet fare mirë, krijohet kur do të varrosësh një ide të mirë apo mos bësh asgjë. Çfarë ju shtyn të mbani për më shumë se 6 muaj e gjysmë larg votimit në parlament propozimin ton për barazinë e qytetarëve të Republikës së Shqipërisë para ligjit përmes heqjes së imunitetit parlamentar? Pse bëni sikur nuk e shikoni propozimin ton, ligjin për vettingun e politikanëve që ka që në 15 nëntor në kuvendin e Shqipërisë? Në emër të majorancës, ministra Spiropali tha se vettingun e politikanëve e bën prokuroria speciale SPAK. Ju flisni për vettingun e politikanëve dhe heqjen e imunitetit kur vet keni dëshmuar atëherë kur ju ishit në kalë, se sot s'keni ç'dëshmoni, se sot mund propozoni gjithçka me lehtësinë e njeriu që s'ka asgjë dorë, por atëherë kur i kishit ju vet keni shpëtuar me procedurë nga hetimet e gjykimet. Nuk i kishit ndorë ju, i kishte babai juaj politik, por pa tjetër ju ishit dakord. Vettingu në politik po bëhet nga SPAK-us. Në seancën e kësaj të njëjtë, me votën e deputetëve socialist, kuvendi rrëzoi kërkesën e deputetëve të opozitës Ina Zhupa dhe Albana Vokshi për një mocion me debat, shoqëruar nga njerëz të lutë, mbi mbrojtjen e gazetarëve nga dhunat çdo lloj forme. Vendim që u konsideruan nga opozita si abuzues dhe në shkelje të rregullore së kuvendit.